Përshëndetje të dashur nxënës. Mirë se po takohemi përsëri me mua mësuesen Valbonika. Sot do të mbajmë një orë mësimore nga lënda edukat figurative për klasën e parë. Njësia mësimore titullohet Llojet e ngjyrave të drurit, ujit dhe pastelit. Çfarë mendoni se duhet bërë pasi të vizatojmë një vizatim? Po shohim këtu disa vizatime të cilat janë bërë me laps të thjesht. Disa vizatime mund të mbesin vetëm vizatime me ngjyrat bardh e zi. Pra të mos ngjyrosim më tej, sepse aty ishte edhe qëllimi fillestar. Mirë po për ju, diçka tjetër që mund të bëjmë pasi ta vizatojmë një vizatim, është të ngjyrosim. Besoj të gjithë juve ju pëlqen të ngjyrosni. Po cilat janë disa nga ngjyrat që mund t'i përdorim për të ngjyrosur? Janë ngjyrat e drurit, të cilat janë më të përshtatshmet për ju, si vogloshët e klasës të parë. Janë ngjyrat e ujit dhe ngjyrat temper, të cilat edhe këto i besoj që ju i përdorni me shumë knaqësi, dhe ngjyrat pastel. Të shohim, të flasim për së cilin nga pak, se çfarë janë dhe si mund t'i përdorim. Ngjyrat e drurit. Një laps me ngjyrë është një bërthamë e hollë e pigmentuar që zakonisht është mbuluar prej druri. Sidoqoftë, ekzistojnë lapsa me ngjyra që ekzistojnë edhe pa mbyllje druri. Në vend që të fusni ngjyrat e drurit në paketimin original, provoni të ndoni lapsa tuaj për nga ngjyra. Për shembull, ngjyrat e ftohta, ngjyrat e ngrohta, të kuqe, e gri e kështu me radhë. Dhe të përdorni një shirit gome për t'i fiksuar ato ose t'i fusni në përgota. Siguruahuni që të jeni të kujdesshëm ndaj ngjyrave të drurit dhe të shmangni rënjen e tyre. Letra përshtatshme për të ngjyrosur me ngjyrat e drurit. Duhet të kemi kujdes kur zgjedhim letrën për të ngjyrosur me ngjyrat druri. Mos merrni letër të cilët janë të destinuara për printim, sepse ajo letër është shumë e hollë dhe shumë e lëmuar. Kur të zgjidhni letër, ajo duhet të jetë pakës më e vrashtë dhe më e trashë, por jo edhe shumë e vrashtë, sepse nuk do të mund të vizatoni detaje. Po ashtu, keni kujdes me gomën, sepse goma nuk mund të fshi vijat e ngjyrosura me lapsat e drurit, ashtu si kurse e bëjmë me lapsat e thjesht. Pra, duhet të keni kujdes dhe të mos vizatoni dhe ngjyrosni shumë për para se të jeni të sigurt. Këtu i kemi disa nga teknikat e ngjyrosjes. Kur të ngjyrosni, ju mund të ngjyrosni vetëm nga njëra anë, si kurse e para. Mund të bëni në mënyrë të kryqëzuar, apo për mes pikëzimit. Po ashtu, ju mund të ngjyrosni në mënyrë zigzake apo në mënyrën e fundit. Por, ju mund të zbuloni edhe teknika tjera të ngjyrosjes të cilat ju përshtaten nevojave tuaja. Bëhuni kreativ dhe mos u kufizoni vetëm me këto teknika që i kam paraqitur këtu. Flasim tani pak për ngjyrat e ujit. Ngjyrat e ujit janë pigmente në formë pluhuri, të shtypura fort në performat rrethore. Për të ngjyrosur me ngjyra uj, ju duhet të përdorni brush të lagur në uj, pastaj të zgjidhni ngjyrën që dëshirani. Keni kujdes me ujin, sa më pak ujë të ketë, ngjyra do të jetë më e fortë. Letra e përshtatshme për të ngjyrosur me ngjyrat e ujit. Edhe këtu, ju nuk mund të përdorni letër e cila është e hollë, sepse shumë lehtë ajo lagët dhe mund të shqyhet. Përdorni letër e cila është më e trashë dhe mund të thith lagështinë e ngjyrave të ujit. Tani kemi ngjyrat pastel. Pasteli është një shkop dylli i pigmentuar
që përdoret për të shkruar ose vizatuar. Pastelet përbëhen nga pigmentet në formë pluhuri të përzira me dyll ose vaj. Letra e përshtatshme për të ngjyrosur me ngjyrat pastel. Me ngjyrat pastel, edhe këtu nuk mund të përdorim letër e cila është e lëmuar, sepse ngjyrat pastel nuk mund të mbesin aty, por duhet të përdorim letër e cila është pakës më e vrashtë, po jo edhe shumë, sepse pastaj nuk mund të mbetet ngjyra në letër. Detyrë për ju. Vizatoni një punim sipas dëshirës suaj. Më pas, atë ngjyrosni me njërin nga llojet e ngjyrave, të drurit, të ujit apo pastel. Ju dëshiroj punë të mbarë dhe bëhuni sa më kreativ. Për orën e ardhshme të edukatës figurative do ju nevojiten. Letër e bardhë, ngjyrat e drurit, laps, shirit ngjitës, një shkop dhe gëshër. Përgatitoni për orën e ardhshme, pasi do të ketë surprizë për ju. Shpresoj që juve ju ka pëlqyer kjo orë mësimore. Miru pafshim për sëri në orë tjera.